Besoj që secili nga ne të paktën dy fotografi në ditë i realizojmë. E them këtë mesatarën të paktën mund të kemi realizuar edhe më shumë, por të gjitha këto përmes e celularve apo aparati telefonik të cilët tashmë është shoku ynë më i ngushtë. Pasioni për fotografinë jo të gjithë mund të kenë dhe këtë temë do e diskutojmë me të ftuarën time. Fjeral Bakryemadhi është fotografe dhe jo rastësisht thuhet se fotografia është një lloj komunikimi me botën e jashtme ndonjëherë dhe me atë të mbrendshmen, varësisht nga momentet dhe emocionet që kemi dhe i shprehim përmes saj. Përshëndetje, Gerard, mirë Përshëndetje. se erdhëm. Faleminderit. Do të di, e prezentova fillimisht që fotografia për të e keni pasion, Po. na e thua e senesët këtë punë, me që edhe i përkisni profesioni juaj lidhet shumë ngushtë me të, jeni artiste. Fotografia. Në fillim fakt e kam nisë me pikturën, kam bërë liceun për pikturë, pasaj kam vazhduar me fotografinë, kam studuar për të gjë, nuk është se nisi krejtë rastisht, pasaj vazhdova Akademinë e Arteve për Multimedia, po që vazhdoja dhe fotografinë ndërkohë. Edhe lindi rastësisht, po pastaj pasioni që kisha për fotografinë e mbajti dhe vazhdoj dhe sot merrem me fotografinë, pasion dhe profesion. Pasion dhe Po. profesion. Mirë shumë, do të ajë të di nëse ju kujtohat fotografia, por artistike apo profesionale që e keni realizuar dhe kush ka qenë personazhi? Nuk mund të them, sepse asnjë nuk e kupton, fotografia është një proces. Ti asnjë se kupton kur e ke atë punën e parë profesionale, sepse çdo punë që ke bërë, sa do jo profesional ose profesionale, nuk e përcakton dot që ajo është e Është duar para. ose jo, domethënë. Është një proces i vazhdimësi që edhe sot unë s'mund të flas tani që kjo është fotografia ime më e arrirë, se ku kalon vitet, pastaj ku kthehesh dhe shef punën të atë, ndoshta mund të ishte kështu ose ndoshta kështu, nuk e përcakton dot. Edhe shkrepja aparatit e do një farë përgatitje emocionale, gjithsesi dhe duhet të gjejnë momentumin se kur duhet të shkrepësh atë. Na Po, thuaj këtë, cila është gjendja juaj dhe kur më së shpeshti varet dëshmojmë. nga fotografia, se ka fotografi dokumentuese, ka artistike, ka komerciale. Nën, është varet në qofë se ke një temë të saktuar, normalisht përgatitesh me idenë, ndoshta ideja vjen ideja dhe gjen modelin, ose gjen modelin dhe pasaj vjen ideja, pasaj mund bashkëpunosh me kostumografin ose grimierën, do më thënë, ose pasaj në fotografi që ke aparatin dorë, dele dhe bën një foto dhe mund dali shumë e mirë, do më të ka përsh momentin, varet, nuk e përcakton do më. Po varet nga zhanri i Po, fotografisë. ju cilin e Unë më përzgjoni dhe shumë çfarë fotografi fotografi realizoni? portret artistike. Zakonisht kam ide edhe zgjedh modelet të caktuara dhe bashkëpunoj me ato, ndërkohë dhe flas me personazhin që do di çka natyrë është, ku nuk e njoh, edhe arrim në diçka të përbashkët që të kënaqem edhe unë e personi. Po, do Fjalë. thot në bashkëpunim, Në jo vetëm bashkëpunim. çfarë dëshiron ju, se Ideja ndonjëherë secili mund ta ketë një pikë të dobët që nuk do të ta vësh në pa, me Po, siguri. në qoftë se nuk është në bashkëpunim, nuk delaj, Nuk ose del nuk mirë. do E dalim kemi jene disa këtu natyrshme. tani të përzgjedhura. Po, këto janë fotot me Majlindën, edhe këto ishin, ajo shtëpiakja, e rezikshme. Këto janë për shpëntime, në Mikuzhin, fakt, këtu po. në Prishtinë. Edhe pak a shumë kishin një ide, një koncept për fotografi, për iden, edhe pasaj aty i lëdhe situatën të marri si të marri, dhe më nuk është e jam strikt e ides. E nisë me ditë shka, pasaj ajo që vjen rastisht është me bukra. Pasaj janë këto foto që janë fotomontaj, artistike, këto me lindën në aktoren tjetër, dhe me portretin jam më Me shumë. portretin më shumë, po e shohim edhe femrat janë kryesisht fokusi juaj, Po. pse? Po, Edhe kjo është shumë e bukur. po, e këngëtare, Marcela Çibukaj, ishte. Femrat, sepse janë më të lirshme fotografi, se meshkujt. Kanë një lirshmërim, të besojnë më shumë, edhe mund të eksperimentosh më shumë me femra vetë vete, do më thënë, dhe në ardhën piktur, femra është gjithmonë ajo që është pikturuar, se fotografuar. Edhe kjo është ajo që ka ardhë më natyrshëm. Dhe me meshkuj kam bërë, nuk e di a keni një foto, fa kam bërë një Nuk di foto nëse i nudo. kemi përzgjedhur, nuk i Po. besoj që i kemi përzgjedhur, me që di se më shumë bën Jo, foto më me shumë jam, femra. 99% jam femra, pasaj ka ndonjë. Me shkujt, a do duin dhe specifik kur bashkëpunon me të, a e përsërit disa herat të moment, apo si e bëni?
Zakonisht janë miq që njoh edhe ose që janë fushës të artit ose të modës, se meshkuj normal, po them që nuk merrem këtë pjesë, është vështirë të të krijosh diçka. Nuk del origjinal me siguri. Nuk, ndoshta është mangësi e ime, ja, që nuk di, nuk e di, me femrën e kam më të thjeshtë. A ka paragjykim për femrat të cilat mirën me këtë profesion? Me qëtash më gjithdo ditë më shumë, kemi shumë femrat të cilat e bëjnë këtë punë? Jo, paragjykim s'ka, nuk besoj të ketë edhe besoj se janë më shumë mbështetës ndaj fotografe femra, sepse janë akoma më të ndjeshme ndaj kësaj. A më të besueshme shihen në siguri? Po përveç besueshme më kanë dhe një lloj ndjeshmërie, se është natyra, femra meshkujt kanë tjetër lloj perceptimi për fotografinë ose ku fotografon një femër dhe femra me femër ka tjetër lloj ndjeshmërie. Po që mirë është të jenë dy palë, domosdoshmë si meshkujt si femra, që të ketë një lloj shumë lloshmërie të fotografuarit. Përveç në rrjetin social personal, ku tjetër i publikon në fotografi dhe punën të ndër që realizon? Tani reklama është gjithmonë në rrjetet sociale, si në Instagram, Facebook, në Flickr, që është një faqe vetëm për fotografi. Jam marrë edhe me ekspozita që, kolektive, po akoma nuk kam hapë një ekspozit personale, se akoma nësë mendoj që jam gati, po që mendoj së shpejti më të apë ditë shka. Me qëka kërësish prezentuash, i përzgjedh vetë fotografit, apo i përshtatës temas të cilë përcaktuar nga autor të tjerë? Për ekspozitat. Për ekspozitat nga të. Do janë të përcaktuara, vartë nga tema ekspozitës, ose në njërë të e lirë, mendoj një foto që mendoj që mund t'i dhe përshtatëshme, nuk është ndarë me fikë të më. A jeni duke bërë kove të fundit, që ka ndonjë përgatitje apo ndonjë projekt të cilën dëshirën të ndashme të tjere? Është një projekt, shumë i madh si projekt, por nuk duat në ndonisi këtë verë, po pa dalë deri në fund nuk mund të them gjë se kam frikë se zbëhet. Po që është projekt me fotografinë, ka lidhje edhe me televizionin, edhe me stiliste, po që ka është që për një. Po është një projekt i madh. Da, a ke persona dhe stilistët që ju vazhdimisht të bashkëpunoni, më pas modelet, apo si e bënin punën të? Zakonisht, në fakt, i kam bërë vetë gjitha, do më thënë modelet, pak a shumë i kam thënë dukë pak a shumë këtë veshje, ose edhe grimi dhe njëra kam bërë vetë, vartë në qëfar ide ose koncepti ka. Po, unë tani kam një vit në Kosovë, normalisht edhe po një terenin, njerëzit që merren, do më thënë që fotografia bëhet, dhe tani po mundohem që të bashkëpunoj fotot e Majlindës që ishin me Mirgu, kështu aty kam bashkëpunuar me Leonorën, është edhe grimiere dhe merret dhe kostumografe. Aty është bashkëpunim tamam. Po që tani po mundohem që të jetë bashkëpunim më i plotë dhe bashkëpunim me stilistë të tjerë. Dhe tregu në Kosovë se sheni, sa ka hapësirë për artistë dhe cila është kërkesa në fakt dhe cila ofertë? Po të bësh fotografi artistike, gjithkund ka teren, po s'ka lek, nuk ka drek. Fotografia fashion është ajo që, ose komerciale ajo që t'i plek, po nuk është se ka shumë, se dhe revista nuk ka shumë këto. Për shumë në Tiranë është, me antë revista dhe fotografët e reklamojnë vetën e pasaj i vinë punët. Edhe këtu është dhe një gjë që janë bërë paka shumë qitë fotografët, janë bërë njësoj, dhe në që ose i shef punët, janë po thuj se njësoj trajtojnë dritën, konceptet dhe gjitha. Kjo është gjë e mirë se nuk duke se ku ka vetëm një fotograf që i bënë gjitha. E mira në artë është se cilit ketë atë idejnë, konceptet e veta dhe aty është e bukra që të kesh zjedhjet ndryshme. Në të gjitha alëmit e artit ka pak ke marë pjesë, bëtë fjallë edhe për filmin Bota, i cili është dhe fitu se shumë qmimeve prestigjuose. Po, filmi erdi rastisht, dhe më thënë, edhe me regjizoren Iris Elezi, jam takuar në faktë si fotografe, ku ka bërë audicionet, kam vajtë të ndimua për të bërë disa foto personazheve ose ambjenteve, ose jam pa karakteri një përshtat me personazhin, në bas një muaj të qëka e tijën më ka shkruajtur dhe teksin e filmit, skenarin do më thënë, edhe pasaj bërë audicione, të edhe rinë fundë se u përcjodha për rolin. Mirë shumë, do të ajtë ti për tregu në ndërkomtare, e synon që ti është pjesë në një ekspozitë, apo edhe qëka tjetër që ka të bëjmë me fotografinë? Nuk kurse, unë po synoj tregu këtu. Po synoj këtu që të zhvillohet këtu fotografia. Momentin që të vendin që jeton, ti bënd diçka dhe arrin një nivel caktuar që mendon
ti që ke bërë diçka. Pastaj tregu jashtë është si tregu këtu, si tregu jashtë njësoj është. Sot kemi mundësinë që të shohim rrjetet sociale që ti kemi gjëra të afërt, që nuk është shumë vështirë. E kam fjalën për pagesat dhe rëndësinë që i japin, nga se mund të jemi vende të zhvilluara. Themi diçka që të shkosh jashtë, të shkojmë si fotografe sa do të mirë të jem ose jo, edhe të futem direkt në treg, është e pamundur sepse ka shumë artista, shumë fotografë që luftojnë aty, domethënë nuk është aq e thjeshtë sa këtu. Po që bashkëpunim, për shkakun kemi Endrit Mërtirin, që është fotograf në Tiranë, ai ka një bashkëpunim se me anë fotove stilit që bën, u lidh me Dolce & Gabbana, edhe ai pati mundësi. Duhet të kesh edhe çështje fati, duhet të kesh shumë punë, edhe njohësh njerëzit e duhur në momentin e duhur që të reklamosh atë. Por nuk është gjë e keqe nëse do ta kesh mundësinë të di. Gjë e keqe, kushtaj gjë e keqe. Se jo ta vësh nesër. Po që nuk e kam me kështu. Nuk është ambicia juaj kryesore tashmë për tash. Është gjë këtu ku jetoj të bëj ato gjëra idet konceptit që kam, nëse realizoj këto idet e mia, atëherë jam okay. Nëse vazhdon më tutje shumë mirë akoma, nuk. Falenderoj shumë që ishe me ne. Shumë faleminderit. Dhe nëse ke ndonjë porosi, mund ta thuash tani për shikuesit. Për fotografinë. Po, për fotografinë. Jo, çdo kush nëse ka pasion fotografinë, edhe është original në atë që bën, mund të studioj pak me dritën dhe anën teknike mësoj, dhe më thënë, mund të arrit bëjt i qatë bukur edhe ndoshta mund të bëjt dhe fotografo, vetëm duke ndritur original, jo duke kopjuar, se gjë kopim, sa dhe i mirë tjetër shikeq. Po, të falenderoj shumë, të dëshiroj suksesem. Dhe vazhdojmë tutje me një material tjetër që ka të bëjë, sidomos për në natë e reja, si t'i lojmë fëmijet apo bebët tona, më pas një shkëputje e shkurtër me marketing.